Bu arkadaşlarımız anlatacak, ben tercüme edeceğim. Tamam. Është brazur rreth 40 herë dhe është mbushur sërish 40 herë. Do të jemi persona publike. Atë që ka bërë detyrë çdo shqiptar, për të qenë pranë familjeve në nevojë, besoj se edhe ne kemi për detyrë. Mirë është ndonjëherë që të bëhet edhe larg dritave dhe kamerave, se atë ndim që dikush mund të sjelli të këta njerëz të cilët ka nevojë, nuk e bëjmë për të treguar se ndihmuam, po e bëjmë sepse duhet të gjendemi pranë njëri tjetrit në këto momente të vështira. Dhe më merr mendje që më së miri të gjithë futbollistët të cilët janë pjesë e historisë të futbollit të kombëtarës shqiptare, më së miri e kanë bërë dhe kanë qenë të gatshëm të kthirja e kësaj ndeshje. Dhe është për të kërruar edhe kombëtarja e veteranëve të Italisë, Turqisë, edhe të Greqisë, që janë pjesë e kësaj kauze. Në mëmëndja se nuk ja vlen të thuash asnjë gjë tjetër, përveç se në momente të vështira është sa më tregon më shumë vlera se sa duhet jemi pranë njëri tjetrit. Faleminderit. Bëm një fotë mi. Që të bëjmë në kërë? A, si e du më në video me. A, se kjo është pa. Ikja, të vishë e mërë, dhe një do të lërë. Që të vazhë dhe e mërë. Që të vazhë dhe e mërë. Jamo për një shirenë që tjeni, si kaluar? Si dukeni? Si kaluar? Përshëndetje, kjo është ekipi Turqis, kombëtarja Turqis, që do luaj sonde për juve. Ev Saibi. Bularën, Shedin, kur ka ndohë tërmeti, shpikoni të shkërë? 26 minutore. Po, qëfar do me shkeni juve? Ne kemi bërë një nga shkëtje. Po? Edhe për një një metrë fërë. Po? E përdo që bëjëtë më jashtë. Në stofti më shumë qënë në gjithë. Buajri anë latior, 26. 26. Okej, anë të kam gjithë një gjithë. A ke përshë që kam të kujë një. Kam vlajnë të smurë. Që anë 20 vjeqë në depresion. Ka që mi e përdo? Pastaj të transfra. Kja përkëtej dhe unë. Po, po, po. Bu erin, 26 kasemin, depremin danë, shekili bu, hali bu. How many people is lose the home? 270. 70. Maestro, che impressione vi fa vedere queste cose tutte? È arrivato un disastro naturale come questo, è un'impressione che ti lascia scioccata, perché penso alle persone che hanno perso la possibilità di abitare nelle loro case. Io credo che sia uno dei disagi più incredibili per le persone che possono vivere sulla loro pelle. Lei, dato che tanta gente dice che è più albanese ormai che italiano, ne soffre un po' personalmente? Beh, chiaramente, chiaramente. Quando mi è stata prospettata questa possibilità di venire a visitare e dare un contributo per
per aiutare queste persone. Credo che il calcio in generale, e parlo del calcio europeo perché c'è Grecia, Turchia, Italia e gli stessi calciatori albanesi che cercano di dare una mano, per quello che è possibile fare lo facciamo, perché non solo perché sono qui mi sento albanese, ma perché di fronte a queste tragedie qui dare una mano credo che sia nell'interesse di tutti. Grazie di cuore. Grazie a te. Possiamo anche entrare dentro se vuole. Vede, qui ci sta una famiglia di tre persone. C'è una donna anziana con i due figlioli malati. Che è lì fuori. Sì, sì. La donna la sera del terremoto si è anche fatta male perché pezzi di calcinaccio gli sono andati addosso. E i due figlioli sono talmente malati che sono come bimbi di un anno. Che lei gli deve star dietro. Tu abiti in questa zona qua? Sì, io sono il giornalista di Report TV. E sono il primo che sono andato a Fumana, anche qui. Anche la sera che c'erano i venti forti, la pioggia e tutto quanto, io ho passato la sera con questa gente qui. Si immagina passare la notte col vento, con la pioggia, con questa tenda qui. Pazzesco. Sono dei disagi che posso immaginare. Cioè sono cose che ti lasciano lì, ti lasciano lì. As we can see, they're coming forward. O çuna, është ndryshe gjendja këtu live nga ajo që keni menuar apo? Është ndryshe. Ne mua mbet miqi tani kokra koka, ku shikoj të kusë mirë që këtu katastrofë. Do të thënë në ndajmë kur i kemi parë këto gjëra, normal do të diskutohet, unë jetoj dhe jashtë në Frankfurt. Ku kur je këtu live është një pamje shumë të rëndë. Zoti edhe të fortë këtyre njerëzve. Kemi qëtë, neve gjemë më të vogën, po masë një gjithë, po... Falim dhe e qëmë nga në jo.